Qifti i ka ditët e numëruara, kryshyri tani mes Megi Pojani dhe Endri Çekiçit. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Vajza e spektaklit Megi Pojani dhe Endri Çekiçi po jetojnë momentet e para të lidhjes së tyre, një marrëdhënie e cila u zbulua gjatë pushimeve të tyre verore në ishullin ekzotik. U duk se marrëdhënia u konsolidua e gjithçka po shkonte mirë, por dyshojmë se ndarja e çiftit është rrugës. Ose le të mos e ndjellin, le të themi që një sfidë pret përpara, shkruan kryefjala. Endri është futbollist në Turqi dhe të gjithë e dim sa të vështirë kanë futbollistët të lëvizin, kështu që deri më tani ishte Megi ajo që vizitonte më shpesh. Por tani që Megi do të jetë pjesë e Dancing with the Stars, do të jetë me prova angazhime çdo ditë e do të jetë e vështirë të aratiset. Pra, ky spektakël erdhi në një moment të vështirë për Megin, e cila sapo ishte duke u njohur me Endrin. Por cili prej tyre do të lërë impenjimet që të kalojë kohën me njëri tjetrin? Do të heqë dorë Endri nga futbolli, Megi nga kërcimi apo të dy nga njëri tjetri? Lidhja është në një moment sfide, ama një gjë është e sigurt, largësia ose i shuan zjarret ose i ndes më shumë. Gjithsesi, urojmë që nga zjarri dashurisë mes Megi dhe Endrit të përvojë showbizin dhe sportin. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.